Cilët do të jenë tri projektet kapitale që premtoni, por edhe do t'i realizoni? Si pikë dobët, njëherë fillim e kam ujësjellësat, veçanërisht Pallçishti, zgjidhja e problemit të çështjes ujit pijshëm për Pallçishtin. Si projekt dytë llogarisëm sjellja e planeve urbanistike për gjithë fshatrat, veçanërisht për fshatrat e Plan detal urbanistik. Plan urbanistike se dallojnë ato gjenerale detale. Detal. Ato. Dakor. Ne vendbanimet malore ne kemi pa përfshirë me plane urbanistike, me qëllim për të dhënë mundësi zhvillimit rural për vendet e malësisë dhe projekt tjetër që llogarisëm kapital do kisha thonë, rregullimi i shtretërve të lumenjve, për shembull për vendbanimin e Bogovin, Pallçisht dhe Kamja, që do të jetë njëkohësisht edhe largimi edhe pastrimi i shtretërve nga deponitë e egra.